Islami në përmjet haditheve një. Gjinat, robrit e pa të Allahut. Për cilët nga i bëna basi se pe i kamberi i Allahut ka thënë, O Allahu im, unë në shtrovat e ti, unë bështeta dhe u drejtova nga ti. Me ndihë mën ti me fitova fuqine për pjekis. O Allahu im, strehohem të madhështia jote, që të mos devjoj nga rruga, nuk ka të adhuruar me të drejt veçteje. Ti e i gjallë e nuk vdes kur, kurse gjinët dhe njerëzit janë të vdekshëm. Për cilët nga ishja se njëherë i ka thënë pe i kamberit pa që a qofën bitë. O i dërguar i Allahut, magjistarët në thoshin disa fjalë që më vonë dilin të vërteta. Pe i gamberi pa që qof në bitë, i pa të thamë. Fjallën që dele vërtet, e dëgjon një gjinë, dhe më pas a i a pëshpërita të shokët të ti. Por, më pas a i shton edhe një qindë gënjesht. Për cilët nga a i se kur lindin foshnjet, i silnin pran pe i kamberit pa që e qofë mbi të dhe i lutej për begatin e tyre një ditë solë një foshnje të porsa lindur për këtë qëllim. A isha mori që ta shtrin të foshnje në shtrat dhe pa që aty kishte një brisk. I pëtit për nishmit se për qarsyë e kishen vën aty. Ata i thanë, për ta mbrojtur foshnje nga gjinët. Si rjedhoj, a ishja e hodhi briskun dhe theksoj se pej kamberi pa që a qovë mbi të i ka qortuar këto veprime dhe kishte neveri prej tyre. Kështu, a ju e ndaloj një vëprim të til. Për cilët nga Jahja i bën gjide, se Halid i bën ishte friksuar sa që natën kur dilte për nevoja personale, merte me vete shpatën. Ishtë qëtësuar që të mos lëndon të kënd, kishtë shkuar të këpej kamberi pa që a qovë dhe i kishtë të treguar për gjendjen e ti. I dërguar i Allahut i tha, Gjibrili më tha se një ifrit nga gjinët po përgatitet të të bëj një kurth, parandaj lutju Allahut me këto fjalë. Strehohem të ka Allahu dhe të fjalët e plotët a Allahut, të vendimi dhe vullneti i ti, të të cilët nuk mund të njitet as një mirë apo i, po i keqë. Nga të ligat që zbresin nga qeli dhe mbi nga tokë, nga të ligat e vendosura në si përfaqet e dheut dhe ato që nëzirë tokë, nga sprovat e natës dhe të ditës, nga të gjitha ngjarjet që shfaqen befas përveç të dobishmeve. O Rahman, për cilët nga Abdullah ibn Mesudi, një natë ishim së bashku me pejgamberin paqja qof mbi të. Ndodhi që e humbëm për një herë atë dhe nisëm ta kërkonim në përlugina e në përrrugicat malore. Dhe në këtë mënyrë kaluam një natë vështirë. Por Me të zbardhur pak, vumëre se pejkamberi pa që qovë mbi të vinte nga ana e hiras. O i dërguar i Allahut, të humbë, të kërkuam gjithandej, por nuk të gjetëm dot, dhe kështu kaluam një natë shumë të vështirë. Më pas pejkamberi pa që qovë mbi të urdhëroj. Më erdi një i dërguar nga gjinat. Shkova me të dhe ledzova pies nga kurani. Pastaj na mori dhe na solli në vendin ku kishin mbetur gjurmët dhe hiri i zjarrit të ndezur prej tyre. Në një përcjellje tjetër që ndodhet te burimi i hadithit, thuhet se xhinët e kanë dëgjuar leximin e Kuranit nga pejgamberi paqja qof mbi të, por ai nuk e ka ditur një gjë të tillë. Këtë ngjarje interesante e përcjell Abdullah ibn Abasi. Pejgamberi paqja qof mbi të bashkë me një grup shokësh që nisur drejt panairit u kavë. Ato dit ishte vendosur një penges në dërmjet dhe lajmeve nga qjeli, shejtanat që donin të vidnin të dhena nga qjeli, që më përbalur me një zjarë për që lëshoj kundur tyre. Kur shejtanët këtheshin të të vetët, pësni se qëfar është duke ndodhur me ne. Nuk kemi më mundësi të marim të dhena nga qjeli dhe është duke vërshuar një zjarë i të mërshëm kundur nesh. Siri dhoj, njëri nga ta tha, Me siguri do të këtë ndodhur diçka i jashtë zakonshme për deri sa u janë dërprerë të dhanat nga qjeli. Dilni një njëherë nga lindja deri në përëndim të faqës së dheut dhe vini re se cili është shkaku që ju janë dërprerë të dhanat nga qjeli. Kështu, gjinët shëtitën nga të katër anët e tokës dhe pikasën se cili ishte shkaku i ndërprerje se lidhjes midis tyre dhe qjeli. Ibn Abasi ka thënë se, Grupi i atyre që ishin orientuar drejt tihames, ishin afruar në vëndin ku që ndaluar për të bëhetur pejkamberi pa që e qofë në bitë, në rrugën për në ukadah. Pejkamberi pa që e qofë në bitë po falte në mazin e sabahut me shok të vetë. Në qastin kur gjinë të dëgjuan ledzimin e kuranit, fillunon të ashtonin edhe më shumë për qëndrimin dhe i thal njëri tjetrit. Ja! Ky është shkaku i ndërprerjes së të dhënave që na interesojnë. Kur u kthyen te shoqëria e tyre u fan. Me të vërtetë që kemi dëgjuar një kurant të mrekullueshëm, i cili udhëzon në rrugën e drejtë, dhe e kemi besuar. Prandaj nuk do t'i shoqërojmë askënd Zotit ton, në adhurim. Më pas Allahu ja zbriti ajetet e sures Gjin në këtë kontekst. Si pas për cjeljeve të librave të historisë, dëgjimi i kuranit dhe pranimi i fes nga këto krijesa të i lëndore dhe të padukshme, ka ndodhur në një periud shumë të vështirë për pekamberin pa që e qofën bitë. Pas bojkotit që u kishin bërë muslimanve, torturat dhe keqtrejtimet ishin shtuar te i masë. Gjithashtu edhe vdekja e buta libit dhe hatigjes e kishte tronditur shumë pejkamberin pa që e qovë të Pe i këmberi pa që a qovë bitë, kishtë e filuar të kërkonte ata njerës që do të mbronin dhe do e kuptonin. Për këtë që lim kishtë vajtur në taif, por ishte dëbuar dhe gjojtur me gur. Pra, njohja e gjinve me islamin dhe informimi i pe i këmberi të pa që a bitë, ishte realizuar në këtë periud. Gjatë këthimit prej taifit, pe i këmberi pa që a bitë, e kishte kaluar natë në vëndin e quetur Nahle, Aty i patën ardhë një grupë gjinësh që kishin të gjuar kuranin që letëzon të pejkamberi pa që e qofë në bitë dhe janë entuzizmuar shumë. Si pasoj një numër i madhë për i tyre, kishin pranuar islamin. Këtë njarje, Zotia ka sjaruar pejkamberit pa që e qofë në bitë me këto fjallë. Kur ne dërguam të ti një grupë gjindësh për të të gjuar kuranin, ata kur erdhen i than njëri tjetrit, tëshni. Dhe kur përfundoi leximi, ata u kthyën te populli i tyre si këshillues. Ata thanë: O populli ynë, ne dëgjuam një libër të shpallur pas Musaid, i cili vërteton shpallje para ti, udhëzon nga e vërteta dhe tregon rrugën e drejtë. O populli ynë, përgjigjuni thirrjes të Allahut dhe besojini atij a i do t'ju afal gjënahat tuaja dhe do t'ju shpëtoj për e i dënimit të dhemshëm. Dërsa ta që nuk i përgjigjen thirësit a Allahut, nuk do të mund t'i ikin ati në tokë. Për ata s'ka mbrojtës tjetër për veçti. Ata janë në humbje të madhe. Natyra e kryesave të njohora, si asigjin është te i perceptimit shqisor të është ashtu si emri janë edhe për cjeljet në lidhje me ta. Qështja e takimi të pejkamberit, pa që e qofën bitë me gjinët, ku dhe sa herë është takuar, është e diskutueshme. Si pas disa lajmeve që flasin për vende dhe periudat të ndryshme, gjinët kanë shkuar të pejkamberi pa që e qofën bitë si delegacione, dhe pra që sa ishte në mek, e kanë takuar në vëndin në haqjun, ku është gjamia gjinë, ndërsa në medinë, jenë takuar në gjenetul bekit. Kësiso i kanë zbritur dhe ajetet në lidhje me ta, si në rastin e sureve Ahkaf dhe Gjin. Si që përmënde dhe më lartë, pe i kamberi pa që a qofë së bashku me Abdullah i bën Mesudin, kishte bujtur në vendin e quetur Hadjun në Mek. Pe i kamberi pa që a qofë pa të bërë një vij për rethi i bën Mesudit dhe i pa të thënë që të mos të nga vendit. Më pas, a i vetu kishtë e letëzuar kura në gjinve. Thelbi i këtyre krijesave, qështja pse dhe si kishin ardhur, si dukeshin e tjerë, nuk janë sëqeruar nga pejkamberi pa që e qovën bitë. Si pas disa për cjeljeve, gjinët i kanë quar një të dërguar special pejkamberit pa që e qovën bitë nga Gjezireja, një vend në Mesopotamine e përme, në afërsi të Nusajbinit, dhe si kundër vlerë patën marë lëvdatat dhe lutjet e pejkamberit pa që e qofën bitë. Ardhja e disa gjinve pranë pejkamberit pa që e qofën bitë dhe pranimi islamit nga anë e tyre në vitet e parat për ju dhësë mekës, ose pas këthimit nga taifi, është një tem që përmendet shumë hapur në Kuran. Në Kuran është një sure veçanë që fletë për gjinët dhe është emërtuar si gjinë. Kurani në thotë se gjinët janë aso kryesas që nuk mund të perceptojmë thelbin, por që kanë arsye dhe vullnet të lirë, janë krijuar për të adhuruar Allahun dhe si ledhoj janë të ngarkuar me ibadete. Mukilef Në një zeta jete kuranore, Zoti Fuqiploti ka përmendur gjinët së bashku me njerëzit, ose ka folur bashkarisht për njerëzit dhe për gjinët. Në këto ajetët, si gjinat ashtu edhe njerëzit, janë prezentuar si të mirë dhe të ligjë, si besimtar dhe jo besimtar, të dobishëm dhe të dëmshëm. Edhe ata kanë mundësi që t'i respektojnë apo të mos i respektojnë urdrat e Allahut, dhe si të gjitha krijesat e përkohshme, edhe ata vdesin. Si pas përcjedhjes e Ibn Abbasit, pe i kamberi pa që e qovën bitë në lutjen e ti në lidhje me gjinët, ka theksuar këtë qështje. O Allahu im, unë nështrova të këti, unë bështeta dhe u drejtova të këti, me ndihë mëntime fitova fuqinë e përpjekjes. O Allahu im, strehojmë të madhështia jote që të mos devijoj nga rruga. Nuk ka të adhuruar me të drejt përveçteje, ti i gjallë e nuk vdeskur, ndërsa gjinët dhe njerëzit janë të vdekshëm.